Agjerimi kërkon goxha sakrificë fizike, në fakt kjo është edhe esenca e Ramazanit, por disa profesione e kanë pak më vështirë se të tjerët. Shtrimin e pllakave e bëjmë gati më shumë se 10 vite, po edhe agjerimin prej moshës 9 vjeçare e kemi filluar të shkruaj Zotit mirës. Realisht çdo punë e ndërmjetërisë është pak a shumë e vështirë, sidomos kur jemi në muajin e bukur të Ramazanit, po me vullnet mirë dhe me niyet mirë për agjerim, ecë puna mirë. Nuk është e tempo si është muajt e kaluam, po sa do kudo e mbajmë një farë tempo të rregull kështu punës. Gjatë muajit Ramazanit, si krejt ekipet tjera që janë ndërtimore, e kemi reduktu orarin e punës, e kemi bë prej në ora 9 deri në ora 3 me ca pushime të vogla. Në muna pak Ramazanin herë, për lamu, nuk ka që s'për lamu, a ma e qoj mirë, sa herë. Masit kemi ngrënë iftar, konsumojmë më shumë ujë, se e dini e kemi punën me plon, asësoj është puna, edhe normal që trupi ka nevojë pak për më shumë ujë. Po ju si po e gjeni balancin mes punës dhe jetës në këto ditë Ramazani?